Përshëndetje të dashur miq, mirëserdhët në Adi Business, unë jam Aurora Sulçe. Kriza e buxhetit me rënje të nivelit të ardhurave ka çuar në shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të doganave Arlind Gjokutaj, vetëm 7 muaj pas marrjes së detyrës. Ai është zëvendësuar nga Gjon Bardhi, që deri më tani ka mbajtur pozicionin e zëvendës drejtorit në drejtorinë e përgjithshme të doganave. Treguesit fiskal të 9 mujorit të publikuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë flasin për një mosrealizim prej 4% të planit të ardhurave nga doganat. Tu kemi edhe si pazërave mos realizimin. Ekuivalent, mos realizimi vlerësohet një shumë prej 5 miliard lekësh. Teksa nga tatimet, ta ardhurat e munguara në raport me planin për 9 mujorin ishin 2.2% ose 2.5 miliard lekë. Por, situata e vështirë e financave publike në nivel makro po reflektohet në ekonomi reale. Të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë për një tkurje të kredisë nga biznesi për investime, ndërsa vetë sistemi bankar parashikon se edhe në të ardhmen, huamarrja do të vijë duke u tkurur, si nga sipërmarrja, ashtu edhe nga individët. Për më shumë, ndjeki materialin. Kreditimi i ekonomisë shfaqi shenja rekuperimi gjatë 3 mujorit të tretë të vitit, si në segmentin e bizneseve, ashtu edhe në atë të individëve. Totali i kredisë në banka arriti në fund të muajit shtator në 565 miliard lekë, rreth 30 miliard lekë, apo 5.6% më shumë se shtatori i kaluar. Por pavarësisht kërkesës së shtuar për financim, bankat shprehen pesimiste dhe perceptojnë rreziqe të shtuara që vijnë kryesisht nga gjendja e ekonomisë. Sipas Bankës së Shqipërisë, biznesi po merr më pak hua në banka për investime dhe më shumë për të mbuluar nevojat për likuiditet apo për të rifinancuar borxhet ekzistuese. Nga ana tjetër, individët po kërkojnë më shumë kredi si për konsum, ashtu edhe për blerje banesash, por pikërisht në këtë treg, që mban peshën kryesore të kreditimit të individëve, bankat perceptojnë rrezik të shtuar. Për këtë arsye, ato kanë shtrënguar kushtet e kreditimit, duke kërkuar më shumë kolateral. Ndërkohë, ajo çfarë vjet re gjatë vitit të kaluar, është rritja e peshës që kredia në lekë zënda e asaj në valutë, veçanërisht në sektorin e individëve. Kjo shihet edhe si një mënyrë për të mbrojtur nga luhatjet në kursin e këmbimit në të ardhmen. Ekspertët e ekonomisë i lidhin problemet e kreditimit me ngadalësimin e përgjithshëm të ekonomisë si dhe pasigurive që ajo reflekton. Elvik Menka sugjeron zbatimin e politikave të duhura nga ana e qeverisë për gjallërimin e ekonomisë dhe frenimin e emigracionit. E ndjekim. Ka një rritje të huas nga ana biznesit, por kjo hua nuk po shkon për investime që ka të do të përkthehet në vende pune të munguara në këtë rast, por ka të bëjë me duhet të jetë një lloj këmbane, alarmi për pjesën e politikave të reja ekonomike që duhen ndjekur të rast nga qeveria, pasi këto janë sinjale të qarta, të pastra të një stagnacioni, një theks duhet parë në vijushmërinë për fat keq të flukseve migratore, që i mund t'i përkasin diku shtresës mesme, e cila ka probabilitetin më të madh për të marrë hua në banka. Largimi i saj jashtë Shqipërisë jo vetëm sjell kërkesë të munguar për hua, por në afat gjatë sjell edhe kërkesë të munguar në treg për çdo gjë tjetër. Reflektimi i problemeve të buxhetit në nivel makro tek ekonomia reale padyshim kërkon adresimin me urgjencë të gjithave problematikave që shtrohen dhe betet sfidë lidhur me ndërhyrjet që realisht qeveria duhet të bëjë, si për sa i përket reformave strukturore në ekonomi, ashtu edhe masave emergjente që mund të merren në këtë situatë për përmirësimin e mbledhjes së të ardhurave dhe mbi të gjitha për përmirësimin e klimës së biznesit. Po për të folur pikërisht për treguesit e ekonomisë reale, ata që reflektojnë dhe prekin direkt buxhetet e familjeve dhe biznesi, ndikojnë tek krijimi i vendeve të punës në një reaksion zinxhire dhe tek të ardhurat që disponojnë qytetarët dhe tek konsumi. Unë kam ftuar Majlind Lazimin, është ekspert për ekonomi, mirëserdha. Mirësugjeta. Po nisim nga lajmi i ditës, shkarkohet të drejtori i përgjithshëm i doganave 7 muaj pas marrjes së detyrës. U bë disa herë tashmë që drejtuesit e administratës fiskale po ndorohen. Ndërkohë që realizimi i ardhurave sërish nuk arrin dot, domethënë që të realizohen të ardhurat e planifikuara. Është tashmë çështje emrash apo kemi të bëjmë me një ngadalësim të ekonomisë dhe qeveria e ka fokusin gabim thjesht duke ndryshuar drejtuesit? U mendoj që pa nërvërsuar rolin që ka drejtuesit në qofshin të dogana për tatime, besoj se çështja kryesore nuk ka të bëjë me adresimin e emrave konkret, më shumë ka të bëjë me faktin që do duhet parë një këndvështrim më gjerë.
situata ekonomike në tërësi, treguesit kryesor qofshin këto për doganat apo tatimet apo gjithë ekonomia reale në tërësi. Kështu që unë besoj që siç janë doganat ashtu tatimet, doganat vetë nuk është një agjend ekonomik që prodhon për ekonominë, pra nuk presim nga doganat që trisin në mënyrë artificiale ekonominë. Doganat reflektojnë në farë mënyrë transaksionet apo fluksin e import-eksportit të raport me kërkesat dhe nevojë që ka ekonomia shqiptare. Kështu që në tërsi, nëse shmangi... Dhe peshtë asaj në fakt në totalit të ardhurave ka ardhur në vjen duke rënë, sepse duhet që se ne jemi pjesë e proceseve integruese dhe si tillë dhe marrëveshjeve që redukton tarifat, CEFTA e tjerë ku kemi reduktim tarifash, normalisht për të njëjtën fluks, po themi madhësh, duhet kemi më pak prurja apo më pak të ardhura për sa i përket doganave. Megjithatë, kuptohet ka edhe elementë tjerë që ne nuk kemi ndjenjë për sa i përket performancës brendshme të administratës doganore, gjë që do duhet bërë një analizë më të detajuar nga vetë qeveria. Por në tërsi, unë besoj që gjakullimi i shpesh i drejtuesve në institucione kyçe siç janë detyra e përgjithshme tatimeve apo doganave, në tërsi nuk kemi mesazh pozitiv, sinjal pozitiv, qoftë për ekonominë në tërsi, por qoftë edhe për agjendat tjera, sepse siç e dim, çdo ndryshimi i titullarit dikastere pasohet me ndryshime në administratë, përkon me lloj pasigurie të vetë stafit të administratës përkatëse dhe nga ana tjetër, siç thashë një herë, doganat janë pasyrë e vetë fluksit ekonomik, nuk është vetvete provues apo konsumator ekonomisë. Ne kemi bërë grafikisht në fakt zërat se ku mungojnë të ardhurat, si në drejtim të doganave, ashtu edhe në tërësi të planit të hyrave në buxhetin e shtetit për periudhën 9 mujore. Kemi të bëjmë në fakt me një planifikim jo realist në fillim të vitit, kemi të bëjmë me një rënje të ekonomisë të paparashikuar nga ana e qeverisë, që ndodhemi pikërisht me një mosrealizim të totalit të ardhurave që mendohet diku tek 7.8 miliard lekë kundrejt 9 mujorit plan fakt. Po. U besoj është dyja bashkë, sepse po të shikojmë rritjen ekonomike parashikuar për këtë vitin aktual sipas buxhetit të miratuar në vitin e kaluar, bëhet fjalë për rritje rreth 4.3%, gjë që ajo çfarë u dëshmua nga vetin stati në këto 2-3 mujor, kemi nga doganat, taksa doganore, kemi rritje ekonomike, akciza, renta janë gjitha në rënje. Kemi rritje ekonomike rreth 2.2% apo 2% mesatarisht për 2 muaj të bashkë, nëse mund ta marrim. 2.3. 2.3% për të qenë korrekt. Gjithsesi, po të shikojmë këtu, një nga zërat kryesorë është TVSH-ja, për shkak që aksiza reflekton për konsum, për import, kryesisht të importit të produkteve kryesore që mund të jenë karburant, hidrokarburë në tërësi. Pra, në tërësi, unë do thoja këtë që planifikimi sidoherë pothuajse është një smundje e gjithë qeverive që bën gjithmonë një lloj optimizmi më tepër se sa mund të ofrojë indikatorët real të ekonomisë, sigurisht ka të bëjë shumë dhe me trendet aktuale të ekonomisë tërësi. Mos harrojmë që operatorët dhe agjendat ekonomik tërësi kanë një lloj pritshmërie të ulur raport me investimet, raport me konsumin, raport me eksport, importin, pra në tërësi kemi një lloj të kurit të gjithë këtyre po themi agjendëve në për sa i përket fluksit ekonomik, sepse besoj që pasiguria edhe të faktorëve të brendshëm siç është pasiguria politike, por duke parë parasysh edhe fluksin e lëvizjeve qoftë migratore, një pjesë mirë popullsisë që kanë efektin e tyre në pjesën e konsumit, të gjitha ato ndikojnë pastaj në gjithë reflektimet që ka doganat apo tatimet në mbledhjen e tarve buxhetore. Dhe frika është se tashmë problemet e buxhetit në nivel makro por reflektohen në ekonominë reale, pak të bazuar në dy nga tregusit që hedhin dritë mbi atë që po ndodhet dhe që kanë lidhje direkte me gjendjen e familjeve, të ardhurat disponueshme të tyre dhe konsumit. Një prej tyre është inflacioni, i cili ka arritur nivelet minimale të 1.3%. Përgjithsisht e gjithë periudha është karakterizuar me një inflacion i ulët, po ta shikojmë nga janari deri në shtator. Por kjo ndodh në një kohë që çmimet janë rritur, kryesisht fruta perimeve dhe automatikisht me çmime të larta me inflacion të ulët shpjegohet që ka një tkurje e konsumit. E vërtetë është sepse inflacioni vetvete ndoshta siç është vetë GDP-ja, pa rritje ekonomike do duhet rishikuar në çfarë masim, sepse të masësh me një shifër eksakte, një diçka mesatar është gati gati e pamundur, sepse po të marrim po themi inflacioni për sa i përket shportin mallrave, për shembull shimore, padyshim që është shumë më lartë se 1.3%. Pra, unë do të them këtë që inflacioni për sa i përket atyre produkteve bazë të konsumatorëve është shumë i lartë si 3%. Megjithatë, në nivel makro, një inflacion i ulët ndëshmon për një konsum të ulët. Sepse rritja e çmimeve në vetvete ka të bëjë me pjesën e pritshmërisë që kanë të gjithë, qoftë biznesi, qoftë konsumator familjar, qoftë qeveria për sa i përket shpenzimeve. Gjë që qoftë në planin të investimeve publike, ne dim shumë mirë që kemi një mosrealizim rreth 100 milionë euro. Gjë që reflekton 101 milionë euro. Pra, praktikisht është një shifër jo e vogël për të kuptuar që të gjithë konsumin tërësi ka rënë, qoftë nga aktorët, themi konsumator familjar, qoftë nga biznesi, siç reflektohet në shifrat e Bankës së Shqipërisë për sa i përket kreditimit, kreditimarrjes nga bankat individuale.
qoftë vetë nga konsumatorët, sepse ato kanë ulur pritshmëritë e tyre për të marrë kredi konsumator apo kredi për shtëpi apo kredi të tjerë. Në fakt ka të kurje të kredisë kryesisht shqetësues, nëse kredia në tërësi ka një rritje, që vlen ta theksojmë këtë gjë, por kryesisht është tek pjesa e konsumit, ajo që vihet tre biznesi, po merr më pak kurje të pjesën e investimeve. Dhe ajo që ka evidentuar Banka e Shqipërisë, ja ku kemi kredin për ekonominë. Kemi bërë në fakt një krahasim vjetor edhe me të dhënat e fundit të 9 mujorit të këtij viti. Në 2015 546 miliard lek, 2018 ka qenë 532 miliard, 565 miliard është vetëm 9 mujori, pra kemi meritje, por shqetësim të paktën evidentuar edhe nga Banka e Shqipërisë nga anketa e vrojtimit të aktivitetit kredituës, është fakti se biznesi po merë më pak uha për investime. Nga në tjetër dihet, kredimarja është forma që financon pjesën ndërmuese të gjithë aktivitetit e ekonomisë. Por çfarë po ndodh? Është le të themi stepje, është vështirësi reale, është pritje derisa të kalojë situata e vështirë politike dhe ndoshta edhe një politikë konkrete që mund të ndërmarrë qeveria. Çfarë po ndodh? Besoj se procesi është dyanshëm. Nga një anë kemi ato që kërkojnë kredin, të rast konsumatorët apo qoftë individ, qoftë biznes, të cilët përsyet pasigurisë siç thashë më parë, jo vetëm politike, po të gjithë tregues ekonomik, pra nuk kemi sa di të qartë çfarë sektorë do kenë potencialisht më shumë lehtësira fiskale, çfarë sektorë më shumë do kenë, po them, nevojë ekonomia shqiptare të ardhmë. Kjo kërkon një lloj analize të mirëfillt, gjë që të gjithë analizat e pritshmërisë të brendshme që bëjnë vetë individët, vetë biznesi, u del në finale që kemi të pasigurt nëse do hedhim këto para në investimin, qoftë në biznesin ton, apo do marrim para, do marrim kredi për të blerë një shtëpi, apo do marrim kredi për të blerë një makinë. Pra, ka një lloj pasigurie të këtyre agjentëve. Nga ana tjetër, mos harrojmë dhe bankat vet kanë një lloj, po themi, stepje për të vlerësuar edhe një riskun, sepse kur kemi ka praktikisht mos rrezikojnë nga mos kthimi. Pra, duke pas parasysh që kemi sërish një rrezik për sa i përket kredive të këqija, që pavarësisht se parasysh, po themi, kontabiliteti një pjesë tyre ufshi, prapse prap rreziku në ekonomi, risk premium që premium çmimi rrezikut është shumë i lartë. Pra, gjë që i bën banka që të jenë shumë të kujdesshme për të dhënë kredite të reja, për shkak se kanë pasur histori jo të këndshme me kreditet më pashme. Duke qenë se jam në fund, shkurtimisht duhen marr masa nga ana e qeverisë që të zhbllokohet situata apo duhet lënë thjesht tregut edhe raporti që vetë rregullohet ndonjëherë ndërmjet bankave si biznes dhe si përmarrjes apo individëve si klient. Problemi është që nuk mund të presim nga dora fshehtë tregut për të rregulluar gjëra që janë dukshme. Kështu që unë besoj që ekonomia shqiptare ka nevojë për një plan shumë afatgjat, një orientim më të qartë. Dhe pikë së pari do duhet qeveria të merr hapa shumë më të kujdesshme, por edhe më të guximshme për sa i përket investimeve. Në rast se qeveria vetë, si konsumator më i madh në ekonomi, nuk arrin dot të përfith apo nuk arrin dot të shpenzojë dhe paratë veta, gjë që reflekton investimin publike, padyshim që në sektor privat ka pasuritë veta dhe thot pastaj bëhet gjithë ambienti ekonomik shumë i pasigurt për të bërë hapat e radhës për zgjerim aktiviteti apo për të bërë investime të reja. Kështu që unë besoj qeveria do duhet të jep shembull e parë, hapat e para, por me një qartësi se ku do të investojë paratë e shqiptarëve. Zoj Lazimi, të falenderoj që ishe në Radio Biznes. Kënaqësi gjithmonë. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët përpara se të ndahemi. Juftoj që të ndiqni grafikën me të dhënat më të fundit nga tregjet. Ne bashkë do të shihemi nesër. Mirupafshim.